19 vjeçari Jehon Breçani, i cili aksidentoi mbrëmjen e sentes një kalimtare të rastit në rrugën Gjanfize Keko, është arrestuar nga blute e kryeqytetit. Mësohet se vajza 24 vjeçare Gjesina Gega ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore në rrezik për jetën dhe po mbahet në mbikëqyrjen e mjekëve në Spitalin Universitar të Traumës. E reja humbi një rënë këmbë nga përplasja e automjetit tip Benz. Drejtuesi i mjetit është djali i drejtuesit të lartë të policisë të Tiranës Erzen Breçani. Sipas qytetarëve që ishin të pranishëm në momentin e aksidentit, vajza ishte duke ecur në trotuar kur është goditur nga makina. Policia në vendin e ngjarjes bëri ekspertizën, ndërsa hetimet paraprake tregojnë se aksidenti ndodhi si pasojë e humbjes së kontrollit të automjetit për shkak të shpejtësisë së lartë. Shërbimet e policisë kryen edhe testin e alkoolit për drejtuesin e mjetit, i cili ka rezultuar pa problem.